Zim. Mag je nog zien, ta mama, bro? Nee, de, tre, zim. Amo, de lun, ta mama. Nee, de, tre. Ja, urdok edhe kamë të shpitar. Hajde, zhi do shojmë kush foli. 1, 2, 3, zim. Ej, hajde lym, tamam tash hajde. 1, 2. Hajde, numra ti. I just wanna make it shit. 1, 2, 3, zim. O, është kollegena.